Në jetën tënde, kush është Zoti yt? Kush është Zoti yt? Kush është Zoti yt? Kur ti ki probleme? Kush është Zoti yt? Kur ti ki borxhe? Kush është Zoti yt? Kur ti ki smundje? Kush është Zoti yt? Kur ti sot ki darsëm? Kush është Zoti yt? Kur ti shkon në pushime verore? Kush është Zoti yt? Atje kur je ti në plazh në mesin e femrave të lakuricuara? Kush është Zoti yt kur ti je në punë? Kush është Zoti yt kur ti je në shkollë? Kush është Zoti yt kur ti je i vetmuar? Kush është Zoti yt ditën edhe natën në çdo gjendje në të cilën ti jeton? Kush është Zoti yt? A është Allahu Zoti yt? A është Allahu Zoti yt? Apo në disa raste ndoshta Zoti yt është një femër e bukur, apo në disa raste Zoti yt është epshi yt, egoja jote, andja jote. A është Allahu Zoti im çdo herë në jetën tënde? Kush është Zoti yt? Kush është Zoti yt?